Dhe gjysë të bëjnë një numër të thjeshtë. Jo shumë të egzageruar. Atëherë mbaje dorën pak kështu sikur kap diçka. Super. Kemi hasin maç. Mbaje, lutem. Mund të tregosh dhe kamerës. Tregoja kamerës. Super, vë prapë siç ishte. Kemi edhe hasin spathi. Aha. Okej. Tani. Po jo se kam. Mund të marr maçin, të lë spathin. Shtrëngoj fort sepse tani do të bëj ndërimin. Mbaje fort. Tashim thuaj, kush është lart, kush është poshtë edhe pse? Pa e hapur, do i hapim pastaj. Kush është lart, kush është poshtë? Maçi apo spathia? Edhe pse? Me argument. Se harrova spathin. Okej, ja ta sqaroj. Në fillim të lash spathin. Ai vjen me uba. Un kam vënë duart në kokë. Pastaj të mora, më fal, lash maçin. Pastaj ta mora maçin, të lash spathin. Pastaj të bëra ndrimin e vendeve ose nuk e bëra fare. Kush është lart, kush është poshtë? E di çfarë mos u lodh fare. Më fal pak. Këto dyja? I kishën dorë. I kanë dorë? I kanë dorë tani? I kishte. Le ta zbulojm. Çfarë ke në dorë? Në rrugën. Oh, zot. Super. Ky është kami. Rada e rrugës. Për si gjatori që kemi ne këtu. Bravo. Mund t'i ndroni pak vendet? Ju lutem? Po, faleminderit. Për pyetjen. Ky është shumë i fundit, pra për gjysta. Okej. Okej. Ju do të mzidhni letër. Cilin do të duash? Mos dridhën duart veç. Tregoja audiencës. Okej. Okay. Super. Mhm. Tani. Suspans. Kjo është shumë interesante, pse? Sepse është edhe fizik, dhe më thëmë një konsirë si truk. Gjuste, ti e mbanë më në letrën? Po. Je 100% e sigurt? Apo 100%. Jo? Tere, a ishte kjo letra e vaj? Shife? Po. Super, këtu kam një laps. Firmose. Diku këtu, s'ka gjëja këtu ku është. Vërë një firmë, një signat. Unë okay. Dërgoja të letën firmë nga gjysëja. Super, letrën e gjysës e palosim, e përthyim. Palosim letrën. E bëj letrën zarkë. Kluda, mund të kafshosh pak të letrën? No. Kluda. No. Po se këshuar. Se të kafshosh. Po duhet të kafshosh. Aty mbaje, aty mbaje. Okej. Okay. Tani është rada ime. Okej. Okay. E palosi dhe atëm, duke se këtë do e kafshoj unë tani. Po mi banë rullat të. E kafshoj e i vetë. Naj, naj, naj. Jo, që do bësh? Të dhe, të dhe. Ta frodhë pak, se nuk të putë. Ja, ja. Edhe pak, edhe pak, edhe pak. Të dhe. Do ndroj vëndin e letrave. Vetëm pak. Ja, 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 hajë një. Vërë pak, vërë. Ja, ja, s'dim që valjona shumë ka farozi. Ta bëj unë? Super. Hajde këmë duhe. Hajde këtu. Ka fshoje. Okej. Okay. Oh. Ti kishe letrën me firmën e Gjyles. Eh. Hape. Otra, nuk e di. What is going on here? Oh my god, shife moje. No way. Është prestigjatori, vërtet. No way. Kom je i papar! Po si e bërë, po në tregon. A më tregon një qik tashi si e bërë atë kështë? A? Ta them pas e emisionit. Kom je i papar. Faleminderit. Faleminderit shumë, Komi. Faleminderit. Komi, ishala pozicionos me profesion në do një kazino. Ok. Në boj në ame. Faleminderit. Komi, faleminderit që e ndë. Ciao. Wajë gjagja, ajdo nasi lujësën, si e mi të rezi, wajë gjagja.